Përshëndetje Esmeralda. Po si që thatë edhe ju në këtë paraqitje zotë Abazi që realisht nuk është e para, ka pas edhe raste tjera ku ai paka shumë është ka dalë para media dhe po them ka paraqitur problemet apo si me thon ato çfarë ai shes se nuk po funksionon si duhet, qoftë në vetvendosje, qoftë edhe në qeverisjen zotit Kurti, megjithatë sot ai ka qenë pak më i zëshëm, do të them, marr parasysh se siç ka bërë të ditur ai me vendim dhe kërkes të vetë kryeministit Kurti, pra liderit e vetëvendosit dhe kreut e qeverisë së Kosovës, ai do të largohet nga dy pozicionet që mban në komisionet parlamentare, si kryetari i komisionit për punë të jashtme dhe si antar i komisionit për integrime. Si pas ti e gjithë kjo ka ardhë si rezultat i kërkesës dhe urdhrit që ka marë zoti Kurti, por që po ashtu në këtë çështje ai ka involvuar edhe Dejona Mihalin, që është sekretare e grupit parlamentar të vetëvendosjes, e po ashtu edhe kreun e këtij grupi Mimoza Kusari Lilen dhe disa deputet tjerë të vetëvendosjes.